Zonja dhe zotrinë të nderuar, ju përshëndesim dhe ju ftojmë të ndiqni emisionin Shëndeti Juaj. Si gjithmonë, kjo sigël ju sjell në atë tematikë e cila ju këshillon, ju mbron shëndetin, po kështu edhe sjell diskutime bashkëbisedime me mjek në studion e Radio Televizionit Adrianet. Dhe siç kemi bërë edhe në dy puntatat e para, në fakt kemi folur për virozat e stinës, për alergjitë e stinës, ndërsa në këtë emision tematikë kemi zgjedhur infeksionet. Çfarë janë infeksionet, si manifestohen ato, si kurohen, si mund të mbrohemi nga infeksionet. Për këtë qëllim kemi të ftuar në studion ton zotin Beqir Gelaj, i cili është edhe mjek infeksionist pranë Spitalit Rajonal të Durrësit. Përshëndetje zoti Gelaj, kënaqësi t'ju kemi në studio. Përshëndetje, mirë se u gjeta. Atëherë zoti Gelaj, për të gjithë teleshikuesit që duan të kenë informacion dhe të njihen pikërisht me tematikën e infeksioneve, çfarë janë ato në vetvete? Përpara se të themi se çfarë janë infeksionet, duhet të kuptojmë disa terma që sot janë ndryshim më sipër. Do thotë çfarë mund, çfarë është patogjeni? Patogjeni është një mikroorganizëm që sulmon trupin e njeriu dhe shkakton sëmundje. Duhet të thënë që ekzistojnë shumë mikroorganizma që kolonizojnë trupin e njeriu, që shumëzohen, jetojnë në mënyrë sa profite edhe nuk shkaktojnë sëmundje. Por vetëm në momentin që shkaktojnë dëmtime të indeve, pastaj kemi zhvillimin e një sëmundje, që në këtë rast është infeksioni. Pra, dëmtimi i organizmit nga një patogen është infekcion. Po. Dhe sigurisht, kur kuptojmë dëmtim të organizmit, ka dhe manifestime të ndryshme të kësaj lloji sëmundjeje. Pa tjetër. Çdo infekcion manifestohet me disa element ose simptoma, shenja, që realisht një pacient ose i smur i demonstron, edhe i paraqitet te mjeku. Shenja parë në një infekcion është efja, temperatura që thot populli ose rritja e temperaturës më shumë se normalja. Është një koeficient, temperatura normale është një koeficient fiziologjik i pranuar, domethënë që është rreth 36-38, 36-39, 37. Nëse ke një rritje temperaturës më shumë se kjo koeficient i lejushëm, pastaj kemi fillimin e një ethje. Qendra e rregullimit të ethës është në hipotalamus. Edhe në bazë të kësaj pastaj manifestohen edhe shenjat e tjera. Në ethe ka shumë ide sot në lidhje me a trajtohet apo strajtohet ethja. Ne realisht duhet ta luftojmë ethen, megjithatë ajo është një mekanizëm kompensator i organizmit që përgjigjet karshi një infeksioni. Duhet thënë gjithmonë se mundet, për shembull, edhe një infeksion pa ethe, pa temperaturë. Kjo ndodh më shumë të personat që janë moshën e vogël, fëmijët, të pleqt, ose të personat që kanë imunitet të kompromentuar. Përveç ethës, ekzistojnë edhe simptomat të tjera, shenjat të tjera, që janë shenjat e një inflamacionit, që mund të kemi një skuqe, për shembull, në një zonë të caktuar të trupit, mund të kemi një ejtje, temperaturë lokale, të gjitha këto i demonstron i smuri edhe paraqitet të mjeku. Po, pra, kemi disa lloj infeksionesh apo dëmtime të organizmit, siç e përmendët ju, dhe këto ishin pak a shumë simptomat. Unë besoj se ka dhe vizita të ndryshme nga pacientë që vinë në spitalin tuaj, sigurisht vinë të kuptojnë se çfarë kanë dhe për çfarë shqetësohen më tepër ato. Gjithmonë në sferën e infeksioneve. Po, sfera e sëmundjeve infektive është mjaft e larmishme, mjaft e gjerë, dhe pacientët realisht paraqiten të mjeku ose dhe të mjeku specialist për simptoma të ndryshme, si mas sistemeve ose organeve të prekur. Për shembull, një pacient me rregullim gastrointestinale paraqitet me kuadrin e një dhimbje barku, diareje, të vjella, temperaturë të lartë. Temperatura në përgjithësi është shenja e parë e këtyre sëmundjeve infektive. Do të themi që në çdo infeksion, në pjesën më të madhe të rasteve, temperatura është prezente. Po. Tjera shqetësime përveç kësaj? Sepse simptomat njëra apo manifestimet ishin skuqja, po dhe... Po, janë shenjat inflamacione, pa tjetër, është sindromi doloroz. Në rastet e infeksionit të ndryshme, gjithmonë një pacient paraqet një dhimbje në përputhje me organ në sistemin e prekur. Për shembull, në qoftë se kemi një prekje të, po themi, të traktit gastrointestinal, pacienti paraqet dhimbje barku. Dhimbje barku me të vjella, nauze, temperaturë të lartë, ose në qoftë se kemi prekje për shembull të orofaringsit, ka një dhimbje të grykëve.
në qofë se preken cipat e buta të trurit, shoqërohet më dhimbje koke të forta, dhe më thanë, përveç saj është dhe sindromi dolorozë ose dhimbja, që manifestohen, të gjithë të smurt që vujnë nga infekcionet të ndryshme. Me gjitha të, dhe më thanë, pacientët të paraqiten duke qenë nga simptomat nga më të thjeshtat. Paraqitja hershme gjithmonë është shumë pozitive, qoftë për pacientin, qoftë edhe për ndërhyrjen e mjekut. Sepse normalisht arrin ta paraanaloj siç duhet dhe po, fillon në shkakun e lindjes. Pikrisht, se janë disa patologji infektive që janë urgjenca ekstreme, si për shembull rasti i njëmi meningoencefaliti, një vonesë në fillimin e trajtimit është fatal. Edhe këto janë shumë të rëndësishme. Zoti Gelaj, nga vizitat që keni kryer dhe nga ato që ju shikoni dhe dëgjoni për ditë në profesionin tuaj, infekcionet më të shpeshta, ku janë përhapur më shumë që dëmtojnë organizmin? Shiko, në përgjithësi në klinikën tonë, më shumë në zoologji janë ato që preken traktin gastrointestinal. Diaret infektive ose dhjellat, dhimbjet e barkut, heqjet e barkut, të gjitha këto të shoqëruar me temperaturë mund të thuash që janë vënë në parë. Megjithatë pastaj ka edhe patologjitë e tjera që mund të jetë meningitet, prekja e cipave të trurit, mund të kemi infeksione të lëkurës, janë pastaj hepatitet, mononukleoza, janë ka një larmi shumë të madhe të smundjeve infektive të infeksioneve që takohen në klinikën smundje infektive. Po në lidhje me faktorët që e shkaktojnë këtë smundje, çfarë mund të themi? Mund të jetë keq ushqyerja një faktor? Shiko, në smundjet infektive realisht ndikojnë shumë faktor. Ndikon ka të bëjë në radhë të parë organizmi i njeriu. Një person me imunitet të ruajtur, imunokompetent, realisht reagon fuqishëm karshi mikrobeve të ndryshme. Kurse një person me imunitet të kompromentuar, moshat e vogla, pleqt, ose një person që vunë me një smundje tjetër, si që është për shembull një bronkit kronik, vunë nga zemra të tjera, është me i predispozuar për të smur nga infekcionet të ndryshme. Dhe le themi më pak i fuqishëm për të nuk ka forca mbrojtëse, dhe më dhe forca mbrojtëse të organizmit në këtë raste janë të reduktuara. Edhe këtu është ndërhyrja e rëndësishme për sistemin mjekësor. Po, ndërkohë që mund të themi ne për parandalimin e infekcioneve, nëse është e mundur t'i parandalojmë në kohën e duhur? Është shumë e rëndësishme që të njihen smundjet infektive, duke njohur smundjet infektive, pastaj në mënyrën e marrjes së këtyre infekcioneve ose smundjeve infektive, pastaj është përdoret edhe metoda e largimit ose mundësitë e parandalimit të këtyre smundjeve. Për shembull, në rastin e një çrregullimi, një diareje, konsumimi i produkteve ushqimore të ndotura ose që nuk i kanë nështruar përpunimin të plot, në çdo moment është risk për shkaktuar një gastroenterit. Ose në rastin për shembull një pacient që ka konsumu, mund të konsumojnë edhe produkte detit të kontaminuara, që realisht mund të jenë nuk është mund të jenë marrë në zonat ku janë urat e infektuara, mund të riskojnë për smundje të ndryshme, si mund të jetë për shembull edhe një hepatit A ose ndonjë smundje tjetër që merret nëpërmjet produkteve ushqimore. Po. Megjithatë, do të thënë që përveç kësaj, se kur që në fillim ne nuk tham për rrugë të marrjes së infeksioneve, mund të jetë edhe infeksionet që merren në rrugë aerogjene, si në rastin e gripit ose në rastet e tjera, mund të manifestohen edhe me çrregullime të tjera, si mund të themi mund të jetë një komplikacion pulmonar ose në rastet e ndonjë infeksioni të ndryshëm që mund të lokalizohet në vende të ndryshme dhe në sisteme të ndryshme të organizmit. Po, po. Ndërkohë besoj se ka edhe mjekim për infeksionet. Patjetër që ka mjekim, por para se të vendosim për mjekimin duhet vendos diagnoza. Po. Realisht është shumë rëndësishme në smundjet infektive diagnoza. Diagnoza, do të thënë, kur tham që duhet është një patogen që dëmton organizmin, që sulmon organizmin dhe shkakton dëmtim të tij, të indeve të tij, duhet ta gjejmë këtë
shkaktar. Se në përputhje me këtë shkaktar, pastaj mund të ndjekim edhe strategjinë e mjekimit. Për lidhje me gjithjet mund të bëhet një ekzaminim i drejt për drejt, qoftë me mikroskop, ose mund të bëhet pastaj edhe ekzaminimet e tjera, qoftë me hemokulturën, me mbjelljen e gjakut, me urokulturën, koprokulturën, me mbjelljet në sekrecionet të ndryshme në organizmit, me sputum, ose edhe ekzaminimet serologjike që kanë një rol mjaftë rëndësishëm. Duhet thënë që në rastin për shembull të hemokulturës, këto zgjat hemokultura deri në momentin e marrjes së mostrës për mbjellje deri në ardhmën e përgjigjes kërkon disa ditë. Ka raste që ndërhyrja do të jetë më e shpejtë, domethënë se të vinë përgjigja. Shumë raste nuk presin përgjigjen e këtyre. Si në rastin për shembull një meningitë që është një urgjencë që duhet të fillojë mjekimi më njëherë. Megjithatë ekzistojnë sot preparatet antiinfektive, antibiotike që zënë rolin e parë ose vendin e parë në trajtimin e smundjeve infektive. Megjithatë rastet duhet të thënë që ka pas një rritje të rezistencës antibakteriale ndaj antibiotikëve, edhe përdorimi pa kriteri tyre. Megjithatë antibiotikët zënë vendin e parë. Kur kemi një smundje virale, kuptohet që antiviralet ose kur janë rastet e një mykoze trajtohen me antimykotik. Përveç saj pastaj janë edhe masat të tjera, përveç mjekimit duhet është mjekimi ndihmës, por gjithmonë ka mjekim. Ka mjekim për të luftuar infeksionet e ndryshme. Ndërkohë, këshilla që mund t'i japë mjeku për të gjithë ata që nuk duan të preken në fakt nga infeksionet ose janë atë fazën që mund ta parandalojnë prekjen. Kjo është mjaft e rëndësishme. Ne thamë që duhet të kuptojmë mënyrën e marrjes infeksioneve. Duke ditë mënyrën e marrjes infeksioneve, pastaj mund të luftojmë më mirë infeksionet dhe parandalimin e infeksioneve. Do të thamë një higjienë vetjake, një përmirësim i kushteve higjieno-sanitare mund të thuash është një procedurë shumë e thjeshtë, larja e durrëve, larja e frutave, zarzavateve me ujë të bollshëm, konsumimi ushqimeve të freskëta, ushqimeve që janë të sakta, dhe më thanë që mos jenë të ndotura, është një rol kryesor. Megjithatë, kjo është sa i takon mundësisë parandalimit nga faktorët e jashtëm. Megjithatë, sot ekzistojnë edhe vaksinat, që është një mjaft i pazavancueshëm në parandalimin e sidomos smundjeve virale. Në përmjet marrës vaksinave, pasaj një person është imbrojtur kërshqi së mundjeve gjithmonë më regjim virale. Po. Gjithësësi ka edhe të prekur të ndryshëm, le themi për nga grupë moshat që paraqiten. Një thanë që më të predispozuar janë ato me imuniteti më të dobët për të prekur nga infekcione që mund t'jenë fëmijët apo moshat e treta. Që mund të themi më pas për pjesën e moshave të mesme, apo për një shtres? Shikone, në zhvillimin e çdo smundje infektive, ose një infeksionin përgjithësi, rol të madhë lot imuniteti. Imuniteti është i lindur edhe i fituar. Realisht, personat e rritur të moshës mesme kanë një imunitet ma stabil, kanë një imunitet funksional dhe më thanë që luftojnë më mirë mikrobin, kurse moshat ekstreme, sidomos fëmijët, pleqt, ose personat që vunë nga një smundje kronike, janë mjaft të rrezikuar, se këta dhe mund manifestohen, për shembull me një pacient mund të jetë me një infekcion, të themi, mjaft të rëndë, mirë po nuk manifestohet me temperaturë, se duke qenë që është i prekur imuniteti. Edhe kjo është ajo që thash, ethja merret edhe një, si një shej e një imuniteti në personat e prekur. Po, doktor, duhet kemi parasysh që një kategori shumë rëndësishme është edhe ajo e nënave të reja, ndoshta gjatë shtatzanis apo në momentin e lindjes. Kemi disa këshilla për to që t'jenë të kujdesshme ndërko? Po, pa tjetër. Pra, në vetë të riskuar edhe ato nga kjo prekja infekcioneve të ndryshme? Pa hyrë tek pjesa gjinekologjike atë që përmban, po po themi për ambientin. Nga shtatzana
realisht imuniteti është i çik. Mund të themi pak më i kompromentuar. Megjithatë ato janë imunokompetent. Megjithatë ato janë më të ndjeshme krahasi infeksioneve të ndryshme. Edhe te këto kërkohet më shumë një vizitë qoftë konsultori i gruas, qoftë tek mjeku. Për gjithë shka duhet jetë nën kontrolin mjekësor. Duhet thënë që gjatë shtazanisë kujdesi duhet jetë maksimal se dhe përdorimi i medikamenteve, sidomos i antibiotikëve ose medikamenteve të ndryshme, duhet jetë sa më pak i përdorshëm për efektet anësore që mund të krijojnë në fetus. Kjo është tepër e rëndësishme që parandalimi në rastet e grave shtazana është më parsore se sa trajtimi. Se sa trajtimi, e drejt. Në këndë vështrimin tuaj, doktor, si është numri i të prekurve nga kjo sëmundje me tendencë në rritje apo në ullje? Shiko, më përpara është diskutuar që të luftohet për një bot pa infeksione, që realisht është një utopi. Është e pamundur. Është e pamundur. Dhe me thënë, mund të menjanohen një grupë sëmundjesh, mund thurë që edhe mund të zhdukën, por realisht ka një shtim të infekcioneve, sidomos infekcioneve virale, nga më të ndryshme, në të gjitha ante globit. Pra ndaj, kjo ngellet thjesht utopi, një bot pa infekcione është po thush e pa mundur. Pra i po thoni që përsa ko ne do egzistojmë, do egzistojnë edhe sëmundjet infektive. Do egzistojnë. Por e rëndësishme, është rëndësishme, rritja edukimi shëndetësor, dhe me thanë, duke njerëzit të njohin sëmundjet, të njohin infekcionit të ndryshme, duke njohë këto, pastaj edhe mund të eliminojnë, mund të parandalojnë, që mos preken nga këto sëmundje. Kjo është më rëndësishme. Tham që janë disa lloj formash me të cilat shfaqen sëmundjet infektive, si që ishte dëmtimi organizmit, po themi të organeve të brëndshme, por kemi edhe prekje të infekcioneve të lëkurës, apo jo? Jemi në sezon planshi, besoj se teleshikuesit janë të interesuar të dinë se qëfar masash mund të marim për të paraprirë një prekje dhe temi të mundshme të infekcioneve të lëkurës. Realisht në periudhën e nxehtë, periudhën e plazhit që i themi, pe themi, duke qenë që ka një shtim të popullësisë, ekziston mundësia e zhvillimit të infekcioneve të ndryshme, edhe përveç tyre infekcioneve të lëkurës, vend e parë zanë çrregullimit gastrointestinale, nga konsumimi i ushqimeve të ndryshme, që realisht temperaturat e larta krijojnë kushtet për zhvillimin e mikrobeve të ndryshme. Megjithatë, larja në det, në ambientet kur derdhen ujrat e zeza, është një ambient shumë i rrezikshëm për infeksionet në organizëm, sidomos infeksionet nga infeksionet e thjeshta, një pjedërmi deri infeksionet më të avancuara. Pra, në këto momente është shumë kujdesme që duhet të gjenden ato pika ku është ambientet e ndotura, edhe realisht nuk duhet të shkojnë njerëzit që të bajnë plazh ose notë. Po, te këto letemi janë situash përzidhja e kushteve higjenike, po për ndo një mas tjetër për andaluese që mund tjetë përdorimi i ndo një preparati që... Së mund të dhemi, kështë nuk mund të... Nuk eksiston e bunë që përdorim këte për shemull... Kremrat kundër... Ato janë thjeshtë kremrat kundër rezeve që s'ka lidhe për me infekcionet. Ata në thjeshtë që mështë një person të shpetoj djegjeve. Pastaj du të eliminua dhe temperaturat e pikut, kur temperatura është piku i temperaturës me zdita, realisht du të eliminua se mund të shkaktohet me djegje të lëkurës. Infekcionet për shumë që vjen nga frekuentimi i pishinave, kush mund tjetë? Për shumë infekcionet në vesh, në sy, ka rastet e tila që paraqinet e kjo? Po, edhe në pishina mund të kemi infekcionet të ndryshme, duke qenë që janë ambjente mund të themi ma të kufizuara, realisht një person infektuar mund të transmitojnë në përmjet ujtë, se në transmitim infekcioneve shërbin edhe transmitimi infekcioneve në përmjet objekteve të ndryshme, që këtë moment është edhe ujtë. Në këto raste, gjithmonë duhet pasur kujdes që personi që ka pishinën duhet bëjë dezinfektimin
pishinave. Mund të fillojnë nga infeksionet më të thjeshta, qoftë të veshit, kesyrit, infeksione lëkurë të ndryshme. Doktor, ne folëm për mjekimin, sigurisht edhe për mënyrat e kurimit të sëmundjeve infektive. A është rrezikshme sëmundja infektive? Pra mund ta çojë njeriu në një risk për jetën apo me marrjen e kurimit edhe shërohet gjatë jetës? Shiko. Realisht diagnostikimi i hershëm është një element shumë i rëndësishëm në ndjekjen e një smurje me sëmundje infektive. Megjithatë, ekzistojnë sëmundje që në qofë se nuk kurohen janë dhe keprurse, por në përgjithsi, ato trajtohen normalisht. Ajo që është më problematike janë sëmundjet virale, duke qenë që antiviralet janë përdorimi i tyre realisht është më i kufizuar edhe sëmundjet virale reagojnë në ndryshë në krahasim me mikrobet të ndryshme. Edhe ka pas shtim të sëmundjeve virale, qoftë duke fillu që nga gripi edhe pasaj deri të sida apo sëmundjet të tjera. Ndërkohë, doktor, kemi parasysh që kohët e fundit është shtuar së tepërmi të jetuarit bashkë me kafshë shtëpiake. A përbëjnë këto një rrezik për njerëzit? Ne themi në aspektin gjithmonë që u trajtoni për të marrë ndonjë infeksion të mundshëm. Ekziston mundësia e marrjes së infeksioneve të shumta nga kafshët. Kujdesi duhet të jetë maksimal. Një person që jeton me një kafshë në shtëpi duhet të kujdeset si për veten e vet. Do thotë që duhet kjo kafshë të diqet nga veterineri ose mjeku veteriner kush e mjekon. Ekzistojnë shumë sëmundje që mund të merren që nga leishmania edhe patologjitë të ndryshme që realisht edhe trajtimi tyre është problematik. Në qofë se nuk trajtohen ko janë sëmundje me ecuri jetë mirë. Qëfar mund të themi të reshikuesve, jemi në minutat e fundin, ndoshta një mesazh, ato të kenë parasysh që gjithmonë të parandalojnë një sëmundje? Mesazhi është që njerëzit të jenë me të kujdesshëm, do të jenë të kujdesshëm për higjienën e vetë, higjienën personale, të respektojnë kushtet higjieno-sanitare, edhe për çdo lloj shqetësimi duhet të marrin kontakt me personelin mjekësor. Kjo është mënyra më e mirë dhe eliminimit, menjanimit të sëmundjeve infektive ose agravimit të tyre. Zoti Gela, të falenderoj për gjithçka thamë në lidhje me sëmundjet infektive në studion tonë. Faleminderit dhe ju. Të rishikues të nderuar, ishim në minutat e transmetimit të emisionit Shëndeti Juaj. Në këtë mbrëmje ne kishim zgjedhur të flisnim për sëmundjet infektive dhe patëm një bashkëbisedim në fakt me zotin Beqir Gelia, i cili është edhe mjek infeksionist pranë Spitalit Rajonal të Durrësit. Shpresoj dhe besoj se kemi qenë shumë të vlefshëm në të gjitha këshillat dhe informacionet që ne dhamë për temën e sëmundjeve infektive. Faleminderit që na ndoqët bashkë në pamje.